Veprat e apostujve, kapitulli 1. Tregimin e parë bëra, o Teofil, mbi të gjitha gjërat që Jezusi nisi edhe të bëj edhe të mësoj, deri në ditën në të cilën u mor në qell, pasi u kishte dhënë urdhërime nëpërmjet frymës së shenjtë, apostujve që ai kishte sjellur, të cilëve, pas vuajtjes së tij, ju paraqiti gjallë më shumë prova bindëse, duke parë prej tyre për 40 ditë dhe duke folur për gjatën mbretërisë së Perëndisë. Dhe, duke mbledhur bashkë me ta, ju urdhëroi që të mos largoheshin nga Jeruzalemi, por të prisnin premtimin e Atit. Që keni dëgjuar nga unë, tha Jezusi, sepse qoni pakzoj me ujë, por ju do të pakzojni me frymën e shenjtë, mbas jo shumë ditësh. Kështu ata, që ishin mbledhur bashk, e pyetën duke thënë: Zot, a do të rivendosësh në këtë kohë mbretërinë e Izraelit? Por ai u tha atyre: Nuk ju takon juve të dini kohë dhe afatet e përshtatshme, që ka përcaktuar Ati me autoritetin e vet. Por do të merrni fuqi kur fryma e shenjtë do të vijë mbi ju, dhe do të më bëni dëshmitar në Jeruzalem dhe në të gjithë Juden dhe Samarinë, dhe deri në skajin e dheut. Mbas i tha këto, ndërsa ata po e shikonin, u ngrit lart. Dhe një re e mori prej syve të tyre, dhe si ata po i mbanin sy të ngulur në qiell, ndërsa i po largohej, ja dy burra në rroba të bardha qëndruan pranë tyre, dhe than: Burra Galileas, çfarë qëndroni e shikoni drejt qiellit? Ky Jezus, që u mor nga mesi juaj në qiell, do të kthehet në të njëjtën mënyrë me të cilën e keni parë atë të shkojë në qiell. Atëherë ata u kthyen në Jeruzalem, nga mali që quhet Ullinjve, që është afër Jeruzalemit, sa një ecje e Shabatit. Dhe si u kthyen në qytet, u ngjitën në sallën e sipërme, ku rinin Pietri dhe Jakobi, Gjoni dhe Andrea, Filipi dhe Thomai, Bartolomeu dhe Mateu, Jakobi Alfeut dhe Simon Zelshmi, dhe Juda Jakobit. Të gjithë këta ngulmonin me një mendje të vetme në lutje dhe përgjërim së bashku me gratë, dhe me Marin, nënën e Jezusit dhe me vëllezrit e tij. Dhe në ato ditë, Pietri u ngrit në mes të dishepujve dhe numri i emrave të mbledhur ishte rreth 120, dhe tha: Burra vëllezër, ishte nevojshme që të përmbushej ky shkrim, të cilin fryma e shenjtë e parafoli me anë të gojës së Davidit në lidhje me Judën, i cili u bë priesi atyre që e kapën Jezusin, sepse ishte i numëruar bashkë me ne dhe kishte marrë pjesë në këtë shërbes. Ai pra fitoi një arë me pagën e padhësisë dhe, duke rënë kokë poshtë, plasi në mes dhe të gjitha të brendshmet e tij ju derdhën. Kjo ju bëi njohur të gjithë banorëve të Jeruzalemit saqë ajo arë në dialektin e tyre është quajtur Akildama, që do të thotë ara e gjakut. Në fakt, në librin e psalmeve është shkruar: Shtëpia e ti u bëftë shkret dhe askush mos banofte në të, dhe tjetër kush e zënt detyrën e ti. Duhet pra që ndër burrat që kanë qenë në shoqërinë tonë gjithkohë në të cilën Zoti Jezus ka hyrë dhe ka dalë midis nesh, duke filluar që nga pagëzimi i Gjonit e deri në atë ditë kur u mor në qiell nga mesi ynë, një prej tyre të bëhet dëshmitar me ne, i ringjalljes së tij. Dhe vun dy, Josefin, të quajtur Barsaba, që ishte mbi quajtur Just, dhe Matia. Dhe duke u lutur, than: Ti, o Zot, që nje zemrat e të gjithëve, trego cilin nga këta të dy ke zgjedhur, për të marrë shortin e kësaj shërbese dhe apostullimin, nga cili Juda u largua për të shkuar në vendin e vet. Atëherë hodhën short të ta, dhe shorti ra Matias, dhe ajo shtua të 11 apostujve. Veprat e apostujve, kapitulli 2. Kur erdhi dita e rëshajëve, ata ishin të gjithë bashkë, në një mendje të vetme, në të njëjtin vend. Dhe befas nga qielli u bë një ushtim, si ajo e një ere që frym furishëm dhe mbushi gjithë shtëpinë, ku ata po rrinin. Dhe atyre ju duken gjuhë, si prej zjarri, të cilat ndaheshin dhe zinin vend mbi secilin prej tyre. Kështu, të gjithë u mbushën me frymën e shenjtë dhe filluan të flasin në gjuhë të tjera, ashtu si fryma e shenjtë u ajepte atyre të shpreheshin. Por në Jeruzalem, banonin disa judenj, njerëz të devotshëm, nga të gjitha kombet në qiell. Kur u bë ushtim, turma u mblodh dhe u hutua, sepse secili nga ata i dëgjonte të flisin në gjuhën e vet. Dhe të gjitha biteshin dhe mrekullohen dhe i thoshin njëri tjetrit: Ja, a nuk janë të gjithë Galileas këta që flasin? Dhe si vallë secili nga ne i dëgjon të flasin në gjuhën e vet antare? Ne partët, medët, elamitët dhe banorët e Mesopotamis, të Judez dhe të Kapadokis, të Pontit dhe të Azis, të Frigjis e të Pamfilis, të Egjiptit dhe të pjesëve të Libis pranë Kirenës, dhe të ardhurin nga Roma, Judenjë dhe Prozelit, Kretas dhe Arab, i dëgjon të flasin për gjërat e mëdha të Perëndisë në gjuhën tona. Dhe të gjitha biteshin dhe ishin utuar dhe i thoshin njëri tjetrit: Çdo të thotë kjo? Kurse të tjerë, duke përqeshur, i thoshin: Janë plot me verë të ëmbël. Por Pietri u çua në këmbë, bashkë me të 11, e ngriti zërin e tij dhe u foli atyre: O burra judenj dhe të gjithë sa banonin në Jeruzalem, merrni njoftim për këtë dhe vini veshin fjalëve të mia. Këta nuk janë të dehur, siç po mendoni ju, sepse është vetëm ora e tretë e ditës. Por kjo është ajo që ishte thënë nëpërmjet profetit Joel: Dhe në ditët e fundit do të ndodh, thot Perëndia, që unë do të prap nga fryma im mbi çdo mish. Dhe bijtë tuaj e bijat tuaja do të profetizojnë, të rinjtë tuaj do të shohin vegjime, dhe të moshuarit tuaj do të shohin ëndra.
Në ato ditë do të përhap nga fryma ime, bishopëtorët e mi dhe bishopëtorët e mia dhe do të profetizojnë. Dhe do të bëjmë mrekulli lart në qiell dhe shenja poshtë mbi tokë. Gjak, zjarr e avu tymi. Dielli do të kthehet në errësirë dhe hëna në gjak, para se të vijë dita e madhe dhe e shjuar e Zotit. Dhe do të ndodhë që kushdo që të thërrasë emrin e Zotit, do të shpëtohet. Burra Izraelit, dëgjoni këto fjalë. Jezusi Nazarenas, njeriu i dëftuar nga Perëndia, ndër ju me vepra të fuqishme dhe mrekulli dhe shenja që Perëndia bën ndër ju, në anë të tij, siç e dini edhe vetë, ai pra, sipas këshillit të caktuar dhe të paranjohur të Perëndis, ju dorëzua juve dhe ju e zut dhe, në duart e të pradrejtve, e gëzhduat në kryq dhe e vrat. Por Perëndia e ka ringjallur, pasi e zgjidhi nga ankthet e vdekjes, sepse nuk ishte e mundur që e të mbajnë nga vdekja. Në fakt Davidi thot për të: "E pata vazhdimi Zotin para meje, sepse ai ishte në të djathtën time, që unë të mos lëkundem. Prandaj u gëzua zemra ime dhe nga zëlleu gjuha ime, edhe mishi im do të prehet në shpresë. Sepse ti nuk do ta lësh shpirtin tim në Hades dhe nuk do të lejosh që shenjtë ty të shoh kalbin. Në të fteve udhët e jetës, ti do të më mbushësh me gëzim me praninë tënde. Burra vëllezër, lejojmë t'ju them haptas për Davidin patriarh, që ai vdiq dhe u varros. Dhe varri i tij është ndër ne deri ditën e sotme. Ai pra, duke qenë profet, e dinte se Perëndia e kishte premtuar me betim se nga fryti i belit të tij, sipas mishit, do të ngjallet Krishti për të ulur mbi fronin e tij. Dhe duke parashikuar këtë, foli për ngjalljen e Krishtit, duke thënë se shpirti i tij nuk do të lihej në Hades, edhe mishi i tij nuk do të shihte kalbin. Këtë Jezus, Perëndia e ka ringjallur. Për këtë të gjithë ne jemi dëshmitar. Ai pra, duke qenë ngritur në të djathtë të Perëndis dhe duke marrë nga Ati premtimin e frymës së shenjtë, derdhi atë që ju tani shihni dhe dëgjoni. Sepse Davidi nuk është ngritur në qiell, madje ai vetë thotë: "Zoti i ka thënë Zotit tim, ulu në të djathtën time, derisa unë t'i vuar mishin tu stol të këmbëve të tua." Ta di pra, me siguri, gjithë shtëpia e Izraelit, se atë Jezus që ju e keni kryqëzuar, Perëndia ka bërë Zot e Krisht. Kur ata i dëgjuan këto gjëra, u të shpua zemra e tyre dhe pyetën Pietrin dhe apostujt: "Burra vëllezër, ç'i duhet të bëjmë?" Atëherë Pietri u tha atyre: "Vendohuni dhe secili nga ju le të pagëzohet në emër të Jezu Krishtit për faljen e mëkateve, dhe ju do të merrni dhuratën e frymës së shenjtë, sepse premtimi është për ju dhe për bijtë tuaj dhe për gjithë ata që janë larg, për ata që Zoti, Perëndia ynë, do t'i therrasë." Dhe me shumë fjalë të tjera apo dëshmonte dhe nxiste, duke u thënë: "Shpëtoni nga ky brez i çoroditur." Dhe ata që e pranuan fjalën e tij me gëzim, u pagëzuan. Ato ditë u shtuan rreth 3000 shpirtra, por ata ishin ngulmues në mësimin e apostujve dhe në bashkësi, dhe në thyerjen e bukës dhe në lutjet. Edhe çdo shpirt i hyri frika, dhe shumë mrekullira e shenja bëheshin nëpërmjet apostujve. Por gjithë ata që besonin ishin bashkë dhe kishin çdo gjë të përbashkët. Dhe shisnin pronat e pasuritë dhe u andanin të gjithëve, sipas nevojës së secilit. Dhe ngulmonin me një mendje të vetme çdo ditë në tempull dhe, duke thyer bukën nga shtëpia në shtëpi, merrnin ushqimin me ngazëllim dhe me thjeshtësi zemre, duke lavdëruar Perëndin dhe duke pasur hir përpara gjithë popullit. Dhe Zoti shtonte kishës çdo ditë ata që ishin shpëtuar. Veprat e apostujve, kapitulli 3. Por Pietri dhe Gjoni pungjiteshin bashkë në tempull, rreth orës së 9, orës së lutjes. Dhe u sol një burrë që qej çalqe nga barku i nënës, të cilin e vinin çdo ditë pranderës së tempullit, të quajtur e bukura, për të kërkuar lëmosh atyre që hynin në tempull. Ai, kur pas se Pietri dhe Gjoni po hynin në tempull, u kërkoi lëmosh. Atëherë Pietri me Gjonin, duke ngulur sy mbi të, i tha: "Na shiko." Dhe ai po shikonte me kujdes, duke pritur se do të merrte ndonjë gjë prej tyre. Por Pietri tha: "Unë nuk kam as argjend, as har, por atë që kam atë po ta jap. Në emër të Jezu Krishtit Nazarenas, ngriu dhe ec." Dhe si e kapi nga dora e djathtë, e ngriti. Në atë çast ju forcuan këmbët dhe nyjet. Dhe me një të hedhur hov, qëndroi dhe filloi të ecë. Dhe hyri me ta në tempull, duke ecur, duke u hedhur dhe duke lavdëruar Perëndin. Dhe gjithë populli e pa duke ecur dhe duke lavdëruar Perëndin. Dhe e njohën se ishte ai, që rinte ulur para derës së burrit të tempullit për të kërkuar lëmosh. Dhe u mbushën me habi dhe mahni për atë që ati kishte ndodhur. Atëherë, ndërsa i çadi që ishte shëruar rinte ngjitur pas Pietrit dhe Gjonit, gjithë populli i habitur rendi drejt atyre te portiku i quajtur i Salomonit. Dhe Pietri, duke parë këtë gjë, i foli popullit: "Burrat e Izraelit, pse po mrekulloheni për këtë? Ose pse po na ngulin syt sikur ne me fuqinë tonë ose me perëndishmëri të kishim bërë që ky njeri të ecë? Perëndia i Abrahamit dhe Isakut dhe Jakobit, Perëndia e etërve tan, e ka përlëvduar birin e tij Jezusin, të cilin ju ia dorëzua Pilatit dhe e mohuat përpara tij, megjithëse ai kishte vendosur ta lironte. Por ju e mohuat të shenjtin, të drejtin, dhe kërkuat që t'ju jepej një vrasës, dhe vrat princin e jetës, që Perëndia ka ringjallur pesë vdekurish. Për këtë gjë, jemi dëshmitar. Dhe me anë të besimit në emrin e tij, këtë njeriu që shihni dhe njihni, e forcoi emri Jezusit, dhe besimi që është nëpërmjet tij,
i dha këtë shëndet të plot, në praninë e ju të gjithëve. Por tani, o vëllezër, unë e di që e keni bërë nga padia, ashtu siç kanë bërë dhe krerët tuaj. Por Perëndia kështu përmbushë ato që kishte paralajmëruar nëpërmjet kohës së gjithë profetëve të tij, se Krishti do të vuante. Pendohuni pra, dhe kthehuni, që të shlyhen mëkatet tuaja dhe që të vijë koha e fllatit nga prania e Zotit. Dhe ai të dërgojë Jezu Krishtin, që ishte predikuar më parë, të cilin qielli duhet ta pranojë deri në kohën e ripërtëritjes së të gjitha gjërave, të cilat Perëndia ka folur nëpërmjet kohës së gjithë profetëve të tij të shenjtë që nga fillimi i botës. Sepse Mojsiu u tha etërve, Zoti, Perëndia juaj, do të ngjallë për ju një profet si unë nga mesi vëllezërve tuaj. Dëgjojeni në të gjitha gjërat që ai do t'ju thotë, por do të ndodhë që çdo shpirt që nuk do ta dëgjojë atë profet, do të shfaroset prej mesit të popullit. Por edhe të gjithë profetët, sa kanë folur që nga Samueli këtej, i kanë paralajmëruar këto ditë. Ju jeni bi të profetëve dhe të besnidhjes që bëri Perëndia me etrit tan, duke thënë Abrahamit, dhe në pasardhësit e tu do të bekojnë të gjitha fiset e dheut. Perëndia më së pari, pasi ringjalli birin e tij Jezusin, ju ka dërguar juve që t'ju bekoj, duke larguar secilin prej jush nga palldësitë tuaja. Veprat e apostujve, kapitulli 4. Ndërsa ata po i flisnin popullit, priftërin dhe komandanti i tempullit dhe saducejt u turën mbi ta, të zemëruar sepse mësonin popullin dhe shpallin në Jezusin ringjalljen e të vdekurve. Dhe i vunë duart dhe i futën në burg deri të nesërme, sepse ishte ngrysur. Por shumë nga ata që kishin dëgjuar fjalën besuan, dhe numri i burrave u bë rreth 5000. Por ndodhi që të nesërmen krerët, pleqt dhe skribët u mblodhën në Jeruzalem, bashkë me kryepriftin Anan dhe me Kajafën, Gjonin, Aleksandrin dhe të gjithë ata që përkisnin farefisit të kryepriftërinve. Dhe si i vun aty në mes, i pyetën: "Në cilën fuqi ose në emër të kujt e bët ju këtë?" Atëherë Pietri, i mbushur me frymën e shenjtë, u tha atyre: "Krerët të popullit dhe pleqt të Izraelit. Nëse ne sot gjykohemi për një bamirësi ndaj një njeriu të sëmur, se në cilën fuqi u shërua ai, le ta dini të gjithë ju dhe mbar populli i Izraelit se në emër të Jezu Krishtit Nazarenas, që ju e kryqëzuat dhe që Perëndia ringjalli prej së vdekurish, me anë të tij, ky njeri qëndron këtu para jush, shëndoshë mirë. Ky është guri që i hedhur poshtë nga ju, dërtuesit, u bë guri i qoshes. Dhe në asnjë tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka asnjë emër tjetër në qiell që është dhënë njerëzve, me anë të cilit duhet të shpëtohemi." Ata, kur e pan cilëtërsinë e Pietrit dhe të Gjonit dhe duke kuptuar se ishin njerëz të pamësuar dhe paarsim, mrekulluan dhe i njihnin se kishin qenë me Jezusin. Duke parë në këmbë, pranë tyre, njeriu që shërua, s'kishin ç'të thoshin kundër. Por, si urdhëruan të dalin jashtë sinedrit, u konsultuan me njëri tjetrin, duke thënë: "Ç'tu bën këtyre njerëzve? Sepse u është një njohur gjithë banorëve të Jeruzalemit se është bërë një mrekulli e dukshme prej tyre, dhe ne nuk mund ta mohojmë. Por, që kjo të mos përhapet më shumë në popull, ti kërcënojmë rreth të mos i flasin më asnjëriu në këtë emër." Dhe, si i thirrën, u dhanë urdhër atyre të mos flasin fare dhe as të mësojnë në emër të Jezusit. Por Pietri dhe Gjoni, duke u përgjigjur atyre, thanë: "Gjykoni ju, nëse është e drejtë para Perëndis, ju dëgjojmë më shumë ju sesa Perëndin, sepse ne nuk mund të mos flasim për ato që kemi parë dhe dëgjuar." Ata pasi kërcënuan përsëri, i lanë të lirë duke mos gjetur mënyrë se si t'i ndëshkojnë për shkak të popullit, sepse të gjithë përlodonin Perëndin për ato që kishte ndodhur. Sepse njeriu në të cilin kishte ndodhur kjo shenjë, qenë më shumë se 40 vjeç. Kur u liruan, ata u kthyen te të vetët dhe u treguan gjithçka që kryepriftërinjt dhe pleqt u kishin thënë. Por kur i dëgjuan këto, ata me një mendje e mblitën zërin te Perëndia dhe thanë: "O Zot, ti je Perëndia që ke bërë qiellin, dheun, detin dhe gjithçka që është në ta. Ti ke thënë nëpërmjet gojës së Davidit, shërbëtorit tënd: Përse u zemëruan kombet dhe popujt mendon gjëra të kota? Mbretërit e dheut u ngritën dhe krerët u mblodhën bashkë kundër Zotit dhe kundër Krishtit të tij. Sepse në të vërtetë kundër birit tënd të shenjtë Jezus, që ti e vajose, mblodhën Herodisi dhe Ponc Pilati me paganët dhe me popullin e Izraelit, për të bërë të gjitha ato që dora jote dhe këshilli yt kishin paracaktuar se do të ndodhnin. Dhe tani, Zot, vështro kërcënimet e tyre dhe jepu shërbëtorëve të tu të flasin fjalën tënde me çdo cilëtërsi, duke shtrirë dorën tënde për të shëruar dhe që të kryen shenja dhe mrekulli në emër të birit tënd të shenjtë Jezusit." Dhe, mbasi qenë lutur, vendi ku ishin mbledhur drodh, dhe të gjithë mbushën me frymën e shenjtë dhe flisin fjalën e Perëndis me cilëtërsi. Dhe numri i madh i atyre që besuan ishte me një zemër të vetme dhe me një shpirt të vetëm. Asnjëri nuk thoshte se ç'kishte ishte e vetja, por të gjitha gjërat i kishin të përbashkëta. Dhe apostujt me fuqi të madhe jepnin dëshmi të ringjalljes së Zotit Jezus, dhe hiri i madh ishte mbi të gjithë ata. Sepse midis tyre nuk kishte asnjë nevojtar, sepse të gjithë ata që zotëronin ara ose shtëpi i shisnin dhe sillnin fitimin nga gjërat e shitura, dhe vinin të këmbët e apostujve, pastaj secili t'i jepej sipas nevojës që kishte. Kështu, Jose, i mbi quajtur nga apostujt Barnaba, që do të thot birin i kushëllimit, Levit, me prejardhje nga Kiproja, kishte një arë, e shiti dhe solli parandë e vuri të këmbët e apostujve. Veprat e apostujve, kapitulli 5.
kurse një farë burri, me emër Anania, me gruan e vet Safira, shiti një pronë, për mbajti për vete një pjesë të fytimit, me miratimin e gruas, dhe qoj pjesën tjetër dhe e burit të këmbët e apostive. Por Pietri tha, Anania, se satani të mbushi zemrën që të gënjesh frymën e shenjtë dhe të mbash një pjesë të fytimit të vendit, po të mbejte e pashitur, a nuk do të ngelte e jotja? Edhe pasi u shit, a nuk ishte në pushtetin tënd? Pse e shtive në zemrë këtë gjë? Ti nuk gënjeve njerëzit, por Perëndin. Kur i dëgjoi këto fjalë, Anania ra për tokë dhe dha shpirt. Dhe një frikë e madhe erdhi mbi të gjithë ata që i dëgjuan këto. Atëherë u ngritën të rinjt, e mbështollën, e mbartën jashtë dhe e varrosën. Dhe afërsisht 3 orë më vonë, hyri gruaja e tij, e cila nuk dinte ç'kishte ndodhur. Por Pietri ju përgjigj asaj. Më thuaj, a e dhatë vendin për kaq? Por ajo tha, po, për aq. Atëherë Pietri tha, pse u morët vesh që ta tundoni frymën e Zotit? Ja, këmbët e atyre që e varrosën burrin tënd janë të dera dhe do të të mbartin jashtë edhe ty. Dhe me njëherë ajo ra te këmbët e tij dhe ta shpirt. Dhe të rinjt, si hyn, e gjetën të vdekur dhe, si e mbartën jashtë, e varrosën pranë burrit të saj. Dhe erdhi frikë e madhe mbi gjithë kishën dhe mbi gjithë ata që i dëgjonin këto. Dhe shumë shenja dhe mrekulli bëheshin në popull nëpërmjet duarve të apostujve. Dhe të gjithë me një mendje të vetme mbledheshin në portikun e Salomonit. Dhe asnjëri nga të tjerët nuk guxonte të bashkohej me ta, por populli i lartësonte. Por Zoti tishtoi një numër gjithnjë më i madh besimtarësh, turma burrash dhe grash, ajsa i binin të sëmurët në rrugë, i binin në shtroje dhe në shtretër, që kur të kalonte Pietri, të paktën hija e tij të mbulonte ndonjë nga ata. Por edhe një turm nga qytetet përreth mbledhen në Jeruzalem, dhe sillte të sëmurët ata që mundoheshin nga frymëra të dyra dhe të gjithë shëroheshin. Atëherë u ngrit kryeprifti dhe të gjithë ata që ishin me të, domethënë sekti saduceinëve, do mbushën më smir, dhe vun duart mbi apostujt dhe i futën në burgun publik. Por një engjëll i Zotit, natën, i hapi dyert e burgut dhe i nxori jashtë e tha: "Shkoni, paraqituni në tempull dhe i flisni popullit të gjitha fjalët e kësaj jete." Dhe ata, si dëgjuan këto, hynë në tempull kur zbarte dita dhe dhanë mësim. Por kur erdhi kryeprifti dhe ata që ishin me të, thirrën bashkë sinedrin dhe të gjithë pleqtë e bijve të Izraelit. Pastaj dërguan rojtarët në burg për t'i sjellë apostujt. Por rojtarët, kur arritën, nuk i gjetën ata në burg, dhe kur u kthyen njoftuan duke thënë: "Ne e gjetëm burgun të mbyllur me çdo siguri dhe rojat jashtë duke qëndruar përpara dyerve, por kur i hapën, nuk gjetëm asnjëri brenda." Por prifti, komandanti i rojave të tempullit dhe kryepriftërinë, kur i dëgjuan këto fjalë, u hutuan nga ato dhe menduan se çdo të bëhej varr. Po erdhi dikush që u raportoi atyre duke thënë: "Ja, burrat që ju i futët në burg janë duke qëndruar në tempull dhe po mësojnë popullin." Atëherë komandanti shkoi me rojtarët dhe i solli, pa dhunë, sepse kishin frikë nga populli se mos i vliste në gurë. Kështu pra, i sollën dhe i paraqitën përpara sinedrit, dhe kryeprifti i pyeti duke thënë: "Po a nuk ju kemi urdhëruar rrektësisht të mos mësoni në atë emër? Dhe ja, ju e keni mbushur Jeruzalemin me doktrinën tuaj dhe doni të bjerë mbi ne gjakoj atij njeriu." Por Pietri dhe apostujt, duke përgjigjur, thanë: "Duhet i bindemi Perëndis më shumë se sa njerëzve." Perëndia jetërve tanë ringjalli Jezusin, të cilin ju e vratë duke e varur në dru. Atë Perëndia e lartësoi me të djathën e vet, Delivery Prince, dhe shpëtimtar për të dhënë Izraelit pendim dhe falje të mëkateve. Dhe për këto fjalë, jemi dëshmitar të ti, si edhe fryma e shenjtë, të cilin Perëndia ua dha atyre që i binden atij. Kur i dëgjuan këto, ata u turbuan dhe bën këshillë të vrasin. Por një farise, me emër Gamaliel, mësues i ligjit dhe i nderuar nga gjithë populli, u ngrit në sinedër dhe urdhëroi të nxjerrin jashtë apostujt për një kohë të shkurtër. Pastaj u tha atyre të sinedrit: "Burra Izraelit, mendoni mirë për atë që do t'u bëni atyre njerëzve, sepse përpara këtyre ditëve u ngrit Teuda, duke thënë se ishte dikush. Këti ju ngjitën një numër burrash, afro 400. Por ai u vra dhe të gjithë ata që e kishin ndjekur u shpëndan dhe u azgjësuan. Pastaj, në ditët e regjistrimit të popullsisë, u ngrit Juda Galileas, që të rroqi pas vetes shumë njerëz, edhe ai humbi dhe të gjithë ata që e kishin ndjekur u shpëndan. Tani un po ju them, t'u rrini larg këtyre njerëzve dhe t'i lironi, sepse në qoftë se ky plan ose kjo vepër është për njerëzve, ajo do të prishet. Por nëse është për Perëndis, ju nuk mund ta prishni, sepse do të gjendeshi në luftë kundër vetë Perëndis." Dhe ata ja vun veshin, dhe mbasi i thirrën apostujt, i rrahën dhe u dhanë urdhër të mos flasin në emër të Jezusit. Pastaj i liruan. Kështu ata u larguan nga faqja e sinedrit, duke u gëzuar sepse në qenë çmuar të denjtë të fyen për emrin e Jezusit. Dhe çdo ditë, në tempull dhe në shtëpi, nuk pushonin duke mësuar dhe duke shpallur lajmin e mirë, që Jezusi është Krishti. Veprat e apostujve, kapitulli 6. Por në ato ditë, duke u shumuar numri i dishepujve, u bë një murmuritje nga ana helenisteve kundër hebrejve, sepse vejushat e tyre po liheshin pasdore në shërbesën e përditshme. Atëherë të 12-të, pasi mblodhën numrin e madh të dishepujve, tham: "Nuk është mirë për ne të lëmë fjalën e Perëndis për të shërbyer në përtryeza. Prandaj, vëllezër, kërkoni midis jush 7 burra me dëshmi të mirë, të mbushur me frymën e shenjtë dhe me urtësi, të cilët do t'i vendosim në këtë detyrë.
kurse ne do të qëndrojmë duke u kushtuar lutjes dhe shërbeses së fjalës. Ky propozim i pëlqeu gjithë shumicës dhe zgjodhën Stefanin, një burr plot besim dhe frymë të shenjtë, Filipin, Prohorin, Nikanorin, Timonin, Parmenin dhe Nikolën, një prozelit nga Antiokia. I paraqitën pasaj përpara apostujve, të cilët, pasi u lutën, vunduart mbi ta. Ndërkaq fjala e Perëndis po përhapej dhe numri i dishepujve shtoi fort në Jeruzalem, edhe një numër i madh priftërinj i binte besimit. Dhe Stefani, plot besim dhe fuqi, bënte mrekulli dhe shenja të mëdha nëpër popull. Dhe disa nga sinagoga, që quhej Libertinëve, të Kirenarëve, të Aleksandrinëve dhe të atyre të Kilikis dhe të Azis, u ngritën që të debatonin me Stefanin, por nuk mund t'i bënin ballë urtësisë dhe frymës me anë të secilës ai fliste. Atëherë nxitën disa burra të thoshin: "Ne e kemi dëgjuar duke folur fjalë blasfemie kundër Mojsiut dhe Perëndis." Edhe ngacmuan popullin, pleqtë dhe skribët, dhe u afruan, e kapën dhe e prunte sinedri. Dhe vun dëshmitar të rrem që thoshin: "Ky njeri nuk pushon se folur i fjalë blasfemie kundër këtij vendi të shenjtë dhe kundër ligjit. E kemi dëgjuar, në fakt, duke thënë se ky Jezusi, Nazarenasi, do ta pish këtë vend dhe do ta ndryshojë zakonet që na kalon Mesiu." Dhe të gjithë ata që rrinin në sinedër i ngulën sytë në të, dhe pan fytyrën e tij ose fytyrën e angjëllit. Veprat e apostujve, kapitulli 7. Atëherë kur e prifti i tha: "A janë këto gjëra pikërisht kështu?" Por ai tha: "Burra vëllezër dhe etër, dëgjoni. Perëndia i lavdisi shfaqjatit ton, Abraham, kur ai ishte ende në Mesopotami, përpara se të banonte në Haran, dhe i tha atij: Dil prej vendit tënd e prej farefisit tënd dhe janë në tokën që unë do të tregoj." Atëherë ai doli nga vendi Kaldeasve dhe banoi në Haran. E prej andej, pasi i vdiqi ati, Perëndia zhvendosi në këtë tokë, në të cilën banoni ju tani. Dhe nuk i dha atij trashëgimi në atë tokë, as sa një hap këmbe. Dhe i premtoi t'ia japë pronë atij dhe pasardhësve të tij, pas tij, kur ai ende s'kishte fëmijë. Dhe Perëndia foli kështu: "Pasardhësit e tij do të jenë të huaj në një tokë të huaj, dhe atje do të mbahen në skllavëri dhe do të keqtrajtohen për 400 vjet. Dhe kombin, të cilit ata do t'i shërbejnë, do t'a gjykoj unë," tha Perëndia. "Dhe pas këtyre, ata do të dalin dhe do të më shërbejnë mua në këtë vend." Dhe i dha atij beslidhjen e rrethprerjes. Dhe kështu Abrahamit i lindi Isaku dhe rrethpreu të 8 ditë. Dhe Isaku i lindi Jakobit dhe Jakobit 12 patriarkët. Dhe patriarkët, duke pasur smir Jozefin, e shitën në Egjipt dhe Perëndia ishte me të. Dhe e shpëtoi nga të gjitha mundimet e tij dhe i dha hire urtësi përpara faraonit, mbretit të Egjiptit, i cili e caktoi qeveritarët e Egjiptit dhe të mbash shtëpisë së tij. Dhe ra një zi buke dhe u bë një shtrëngesë në gjithë vendin e Egjiptit, dhe të Kananit dhe etrit tan nuk gjenin ushqime. Kur Jakobi dëgjoi se në Egjipt kishte grur dhe dërgoi atje herën e parë etrit tan. Dhe herën e dytë Jozefi u njoh nga vëllezërit e tij dhe faraoni i zbulua farefisnia Jozefit. Atëherë Jozefi dërgoi ta tharresin natin e tij Jakobin dhe gjithë farefisin e tij, gjithsej 75 shpirtra. Por Jakobi zbriti në Egjipt dhe vdiqi ai dhe etrit tan. Ata pastaj u mbartën në Sikem, dhe u vunë në barrin që Abrahami pati bler me çmimin e gjendin nga bita e morit, atit të Sikemit. Por, kur po afroi koha e premtimit, që Perëndia ishte betuar Abrahamit, populli u rrit dhe u shumua në Egjipt, derisa u ngrit një mbret tjetër që nuk e njihte Jozefin. Ky, duke vepruar me ligësi kundër fisit ton, i kishtrajtoi etrit tan që t'i ekspozonin foshnjat e tyre, që të mos mbeteshin gjallë. Në atë kohë lindi Mojsiu dhe ishte i bukur në sytë e Perëndis. Ai ushqye për 3 muaj në shtëpinë të atit, dhe kur u ekspozua, e mori e bia e faraonit dhe e rriti për birë. Dhe Mojsiu arsimua në gjithë urtësinë e Egjiptasve dhe ishte i fuqishëm në fjalë në vepra. Por kur arriti në moshën 40 vjeçare, i lindi në zemër të këqyr vëllezërit e tij, bitë e Izraelit. Dhe kur pasi dikujt po i bëhej një padrejtësi, e mbrojti dhe ja mori hakun të shtypurit, duke vrarë Egjiptasin. Por ai mendonte që vëllezërit e tij do ta kuptonin se Perëndia do t'u jepte shpëtim nëpërmjet dorës së tij. Por ata nuk e kuptuan. Dhe të nesërmen u duk në mes tyre, ndërsa po ziheshin të kërkojë të i paqëtojë. Duke thënë: "O burra, ju jeni vëllezër, pse ja bëni me të padrejtë njëri tjetrit?" Por ai, që ja bënte me të padrejtë afërmit të vet, e shtyu duke thënë: "Kush të ka dhënë ty të parë dhe gjykatës mbi ne? Mos do ti të më vrasësh siç vrave dia të Egjiptasin?" Për shkak të kësaj fjale Mojsiu arratis dhe u bëi huaj në vendin e Midianit, ku i lindën dy bijë. Dhe si u mbushën 40 vjet, ju shfaq në shtëtirën e malit Sinai, një engjëll i Zotit në flakën e zjarrit të një perishteje. Dhe Mojsiu kur e pa, u mrekullua për veginin, dhe kur po afroi për të vërejtur, erdhi zëri i Zotit tek ai: "Unë jam Perëndia e etërve të tu, Perëndia e Abrahamit, Perëndia e Isakut dhe Perëndia e Jakobit." Por Mojsiu, që dridhe i tëri, nuk guxonte të shikonte. Por Zoti i tha: "Hiqi sandalet nga këmbët e tua, sepse vendi ku ti po qëndron është tokë e shenjtë. Unë kam parë qartë pikëllimin e popullit tim në Egjipt dhe i dëgjova fshërëtimat e tyre dhe kam zbritur t'i shpëtoj. Tani pra, eja, do të të dërgoj në Egjipt."
apo këtë mësi që kishë refuzuar, duke thënë, kushto vuri ty të parë të gjykatës, po ato u dërgoj Perëndia si kryetar dhe shpëgimtar me dorën e engjëllit, që ishte shfaqur në ferrishte. Ky nxori jashtë dhe mbërën e kulli e sheja në tokën e Egjiptit, në detin e kuq dhe në shëtëtirë për 40 vjet. Ky është ai mësi që tha bijve të Izraelit, Zoti, Perëndia juaj do të ngrej për ju, për vëllezërve të tu, një profet si unë. Atë dëgjoni. Ky është ai që në bashkësi, në shëtëtirë, ishte me engjëllin që fliste mbi malin Sinaj dhe me etrin tan, dhe mori fjalë të gjalla për të na dhënë neve. Etri tan nuk deshën të binden atij, madje hodhën poshtë dhe me zemrat e tyre u kthyen nga Egjipti, duke i thënë Aronit, na bëj disa perëndi që të na prinj, sepse nuk dim ç'i ka ndodhur këtij Mojsiu, që na nxori nga toka e Egjiptit. Dhe në ato ditë bënë një viç, i ofruan flim idhullit dhe u gëzuan me veprën e duarve të tyre. Atëherë Perëndia u tërhoq dhe i la të shërbejnë ushtrisë së qiellit, ashtu siç është shkruar në librin e profetëve. O shtëpi e Izraelit, a më keni kushtuar mua vallë flime dhe holokauste këto 40 vjet në shëtëtir? Apo më shumë bartë të çadrën e Molokut dhe yllin e Perëndisë suaj Remfan, imazhin që i bët vetë për t'i adhuruar. Dhe për këtë arsye, do t'ju shprëngul për te Babilonisë. Etrit tuaj në shëtëtir kishin tabernakullin e dëshmisë, ashtu siç kishte urdhëruar ai që i pati thënë Mojsiu ta bëj sipas modelit që kishte parë. Dhe etrit tan, pasi e morëm, e mbartën me Jozueun në vendin që kishin kushtuar paganët, të cilët Perëndia i dëboi para etrëve tan. Dhe aty qëndroi deri në ditët e Davidit, i cili gjeti hir përpara Perëndisë dhe kërkoi që të mund të gjente një banesë për Perëndinë e Jakobit. Por Salomoni ndërtoi atij një shtëpi. Por më i larti nuk banon në tempu i të ndërtuar nga dora, sikur se thot profeti: "Qielli është froni im dhe toka stoli këmbëve të mia. Çfarë shtëpie do të më ndërtonit ju?" thot Zoti, "ose cili do të ishte vendi i prejesime? A nuk i bëri të gjitha këto gjëra dora ime? O qafë fort dhe me zemrën e veshtë parëth prer. Ju gjithnjë e kundërshtoni frymën e shenjtë. Si etri tuaj, ashtu po bëni edhe ju. Cili nga profetët nuk e përndoqën etri tuaj? Ata i vranë edhe ata që paralajmëronin ardhjën e të drejtit, për të cilin tani ju jeni bërë tradhtar të vrasës. Ju, që e morët ligjin të porositur nga engjëjt dhe nuk e keni ruajtur." Kur i dëgjuan këtë fjalë, ata u therrën në zemrën e tyre dhe kërcëlluan dhëmbët kundër tij. Por ai, plot frymë të shenjtë, nguli syt nga qielli, pa Aladin e Perëndisë dhe Jezusin, duke qëndruar në të djathtën e Perëndisë, dhe tha: "Ja, unë po shoh qejtë hapur dhe birin e njeriut, duke qëndruar në të djathtë e Perëndisë." Por ata, duke lëshuar britma të forta, i zënë veshët dhe të gjithë, në një mendje të vetme u sulën mbi të. Dhe si e nxorën jashtë qytetit, e vranë me gurë. Dhe dëshmitarët i vunë rrobat e tyre të këmbët e një djaloshi, të quajtur Saul. Kështu e vranë me gurë Stefanin, që i thëriste Jezusit dhe thoshte: "Zot Jezus, pranoje frymën time." Edhe si ra në gjumë, thirri me zë të lartë: "O Zot, mos u angarko atyre këtë mëkat." Dhe si tha këtë, pjeti. Veprat e apostujve, kapitulli 8. Por Sauli e kishte miratuar vrasjen e tij. Por në atë ditë u bë një përndjekje e madhe kundër kishës në Jeruzalem. Dhe të gjithë u shpërndan në krainat e Judesë dhe të Samarisë, përveç apostujve. Dhe njerëz të devotshëm e varrosën Stefanin dhe bën gjëm të madhe për të. Por Sauli po shkatëronte kishën. Hynte shtëpi me shtëpi, duke të rrequr zvarr burra dhe gra dhe i fuste në burg. Ata pra, që shpërndan shkonin në rrethe për qark, duke shpallur fjalën. Dhe Filipi zbriti në qytetin e Samarisë dhe predikoi atyre Krishtin. Dhe turmat, me një mendje të vetme, u kushtonin vëmendje gjërave që thoshte Filipi, duke dëgjuar dhe duke parë shenjat që ai bënte. Sepse frymërat e ndyra dilin nga shumë veta që ishin të pushtuar, duke bërtitur me zë të lartë, dhe shumë të paralizuar e të çalë u shëruan. Dhe në atë qytet u bën një gëzim i madh. Prej kohësh në atë qytet ishte një farë burri që quhej Simon, i cili bënte magji dhe bënte të çuditeshin njerëzit e Samarisë, duke thënë se ishte njëri i madh. Dhe të gjithë, nga i vogli deri tek më i madhi, i kushtonin vëmendje, duke thënë: "Ky është fuqia e madhe e Perëndisë." Dhe i kushtonin vëmendje, sepse për një kohë të gjatë ai kishte mahnitur me magjitë. Por kur i besuan Filipit, që shpalli lajmin e mirë të mbretërisë së Perëndisë dhe emrin e Jezu Krishtit, u pagëzuan burra dhe gra. Besoi edhe Simoni vetë, si u pagëzua, rrinte vazhdimisht me Filipin. Dhe çuditej, duke parë veprat e fuqishme dhe shenjat që ishin bërë. Dhe apostullë në Jeruzalem, ku dëgjuan se Samaria kishte pranuar fjalën e Perëndisë, u dërguan atyre Pietrin dhe Gjonin, të cilët, si zbritën, u lutën për ta, që të merrnin frymën e shenjtë, sepse ende nuk ishte zbritur mbi asnjërin prej tyre, por vetëm ishin pagëzuar në emrin e Zotit Jezus. Atëherë vunduan mbi ta dhe ata merrnin frymën e shenjtë. Dhe Simoni, kur pasi me vënien e duarve të apostullëve i jepej fryma e shenjtë, u ofroi atyre para, duke thënë: "Ma jepni edhe mua këtë pushtet, që ai, mbi të cilin do të vë duart, të marrë frymën e shenjtë." Por Pietri i tha: "Le të humbas paraja jote dhe ti bashkë me të, sepse ti mendove se mund ta fitosh me para dhuntinë e Perëndisë. Ti nuk ke as pjesë, as short në këtë fjalë,
sepse zemra jote nuk është e drejtë përpara Perëndisë. Endohu pra për këtë ligësinë tënde dhe lutu Perëndisë që, ndoshta, të mund të falë synimin e zemrës sate, sepse unë të shoh se je në vrerë, idhësie dhe në prangat e paudhësisë. Dhe Simoni, duke përgjigjur, tha: "Lutuni ju Zotit për mua, që të mos më ndodh asgjë nga ato që that." Ata pra, pasi dhanë dëshmi dhe predikuan fjalën e Zotit, u kthyen në Jeruzalem, pasi u ngjillëzuan shumë fshatra të samaritanëve. Dhe një angjëll i Zotit i foli Filipit, duke i thënë: "Ngriu dhe shko drejt jugut, në rrugën që nga Jeruzalemi zbret në Gaza. Ajo është e shkret." Ai u ngrit dhe u nis. Dhe ja, një burr etiopas, eunuk, një zyrtar i lartë i Kandaces, mbretëreshës së Etiopisë, përgjegjësi të gjitha thesareve të saj, i cili kishte ardhur në Jeruzalem për të adhuruar, tani ai po kthehej dhe i ulur në karrocën e vet, lexonte profetin Isaia. Dhe frymë i tha Filipit: "Afrohu dhe ngjitu asaj karroceje." Filipi u turr afër dhe dëgjoi atë duke lexuar profetin Isaia dhe tha: "A e kupton vallë atë që lexon?" Ai tha: "E si do të mundja, po spata një që të mundëzoj?" Edhe ju lut Filipi të hip dhe të ulet pranë tij. Dhe pjesa e shkrimit që ai po lexonte ishte kjo: "Atë e çuan si delja për të therrur, dhe ashtu si qengji është me mec përpara qetarit, ashtu ai nuk e hapi gojën e tij." Në përuljen e tij u ngrit gjyqi i tij. "Po kush do të mund ta përshkruaj brezin e tij, sepse jeta e tij ngrihet nga toka?" Dhe eunuku, duke përgjigjur Filipit, tha: "Të lutem, për kë thot profeti këtë, për veten apo për ndonjë tjetër?" Atëherë Filipi hapi gojën e tij dhe, duke filluar nga ky shkrim, i shpalli Jezusin. Dhe ndërsa po vazhdonin në rrugën, arritën në një vend me ujë. Dhe eunuku tha: "Ja ujë, çfarë më pengon të pagzohem?" Dhe Filipi tha: "Nëse ti beson me gjithë zemër, mund ta bësh." Dhe ai u përgjigj duke thënë: "Unë besoj se Jezu Krishti është biri i Perëndisë." Dhe urdhëroi të ndalet karroca, dhe të dy, Filipi dhe eunuku, zbritën në ujë dhe ai e pagzoi. Kur dolën nga uji, fryma e Zotit e rrëmbeu Filipin dhe eunuku nuk e pa më, por e vazhdoi rrugën e tij me gëzim. Por Filipi u gjet në Zot, dhe duke përshkuar, u ngjillëzoi të gjitha qytetet, derisa arriti në Cezare. Veprat e apostujve, kapitulli 9. Por Sauli, duke shfryrë ende kërcënime dhe kërdi kundër dishepujve të Zotit, shkoi te kryeprifti dhe kërkoi nga i letra për sinagogat e Damaskut, me qëllim që po të gjente ndonjë ithtar të udhës, burra, gra, t'i sillte të lidhur në Jeruzalem. Përndodhi që, ndërsa po udhëtonte dhe po i afroi Damaskut, befas e rrethtive të tiu një dritë nga qielli, dhe si u rrëzua për tokë, dëgjoi një zë që i thoshte: "Saul, Saul, pse më përndjek?" Dhe ai tha: "Kush je, Zot?" Dhe Zoti tha: "Un jam Jezusi, që ti e përndjek. Është e rënd për ty të godasësh me shkelm kundër gjembave." Dhe ai, duke u lidhur dhe i shtangur, tha: "Zot, çfarë do ti të bëj un?" Dhe Zoti i tha atij: "Çohu dhe hyr në qytet dhe do të të thuhet çfarë duhet të bësh." Dhe burrat që udhëtonin me të, mbetën pa gojë, sepse dëgjonin zërin, por nuk shikonin njerëj. Dhe Sauli u ngrit nga toka, por kur i çeli syt, nuk shihte asnjëri. Atëherë e morën për dorë dhe e çuan në Damask. Dhe tri ditë nuk shihte dhe as ngri as piu. Në Damask ishte një dishepull me emër Anania, dhe Zoti i tha në vegim: "Anania." Dhe ajo përgjigj: "Ja ku jam, Zot." Dhe Zoti i tha: "Çohu dhe shko në rrugicën e quajtur e drejtë dhe kërko në shtëpinë e Judës një ngatarsi me emër Saul, se ja, ai po lutet." Dhe ka parë në një vegim një burr me emër Anania, që hyri dhe i vuri duart që të shikonte përsëri. Atëherë Anania u përgjigj: "O Zot, nga shumë veta kam dëgjuar për këtë njerëz, se sa të këqija u ka bërë shenjtorëve të tu në Jeruzalem. Dhe këtu ka autoritet nga kryepriftërinë, të lidh gjithë ata që thërrasin emrin tënd." Por Zoti i tha: "Shko, sepse ai është vegla që un kam zgjedhur për të mbajtur emrin tim përpara kombeve dhe mbretërve dhe bijve të Izraelit, sepse un do t'i tregoj atij se sa shumë i duhet të vuaj për emrin tim." Atëherë Anania shkoi dhe hyri në atë shtëpi. Dhe duke vënë duar mbi të, tha: "Saul, vëlla, Zoti më dërgoi, Jezusi, që të shfaqur në rrugën nga erdhe, që të shikosh përsëri dhe të mbushesh me frymën e shenjtë." Dhe mirëri ra nga sytë si luspa dhe mirëri erdhi drita e syve, dhe si u ngrit u pagëzua. Dhe mbasi mori ushqim, ajo forcua. Dhe Sauli qëndroi disa ditë me dishepujt në Damask. Dhe filloi menjëherë të predikoi Krishtin në sinagoga, se ai është biri i Perëndisë. Dhe të gjithë ata që dëgjonin, çuditeshin dhe thoshin: "A nuk është ky ai që në Jeruzalem shkatëroi të gjithë ata që thërrisnin këtë emër, dhe ka ardhur këtu me synim që t'i çojë të lidhur te kryepriftërinë?" Por Sauli forcoi më shumë dhe jutonte judenjtë që banonin në Damask, duke u apërtetuar se Jezusi është Krishti. Dhe mbasi u mbushën shumë ditë, judenjtë u këshilluan bashkë që ta vrasin. Por komploti i tyre u mor vesh nga Sauli, dhe ditën natë ata ruanin portat e qytetit që ta vrisnin. Atëherë dishepujt e morën natën dhe zbritën poshtë nga muri, në një shport.
Si erdhi në Jeruzalem, Sauli u përpoq të bashkohej me dishepujt, por të gjithë kishin frikë nga ai, sepse nuk besonin që ai të ishte dishepull. Atëherë Barnaba e mori dhe e çoi tek apostujt dhe u tregoi se si ai, gjatë udhëtimit, kishte parë Zotin që kishte folur dhe si kishte folur në Damask lirshëm në emër të Jezusit. Dhe ishte tek ata, duke hyrë e duke dalë në Jeruzalem, dhe fliste lirisht në emër të Zotit Jezus. Dhe fliste dhe diskutonte me helenistët, por ata kërkonin ta vrisnin. Por vëllezërit, kur e morën vesh, e zbritën në Cezare dhe që andej e dërguan në Tars. Kështu, në mbar Juden, në Galile dhe në Samari, kishat kishin paqe dhe ndërtoheshin, dhe duke ecur në druajtjen e Zotit dhe në mbushëllimin e Frymës së Shenjtë, shumoheshin. Por ndodhi që, ndërsa Pietri po e përshkonte gjithë vendin, zbriti edhe të shenjtorët që banonin në Lida, dhe atje gjeti një njeri me emër Enea, i cili prej 8 vjetësh dergjej në shtrat, sepse ishte i paralizuar. Dhe Pietri i tha: "Enea, Jezus Krishti, të shëron." Çoi dhe ndreq shtratin, dhe menjëherë u ngrit. Dhe të gjithë banorët e Lidës dhe të Saronit e pan dhe u kthyen te Zoti. Por në Jop ishte një dishepull me emër Tabitha, që e përkthyer do të thotë gazel. Ajo bënte shumë vepra të mira dhe jepte shumë lëmosh. Në ato ditë ndodhi që ajo sëmur dhe vdiq, dhe pasi e lan, e shtrin në dhomën e sipërme. Dhe duke qenë se Lida është afër Jopës, dishepujt, kur dëgjuan se Pietri ndodhej atje, dërguan dy burra tek ai duke lutur të vi tek ata pa vones. Atëherë Pietri u ngrit dhe shkoi me ta. Sa po arriti, ngjitën në dhomën e sipërme. Të gjitha gratë e veja ju afruan duke qarë dhe i treguan tunika dhe veshje që kishte bërë gazela kur ishte me to. Por Pietri i nxori jashtë të gjithë, u gjunjëzua dhe u lut. Pastaj u kthye trupit dhe tha: "Tabitha, ngrihu." Dhe ajo i hapi sytë dhe si pa Pietrin u ngrit të ndenjur. Dhe ai dha dorën dhe ngriti, dhe si thirrri shenjtorët dhe gratë e veja u avuri përpara të gjallë. Dhe u mor vesh në mbar Jopën dhe shumë veta besuan në Zotin. Dhe ndodhi që Pietri qëndroi disa ditë në Jop, në shtëpinë e një far Simoni, regjës lëkurësh. Veprat e apostujve, kapitulli 10. Por në Cezare ishte një far njeriu me emër Kornel, kryeqindës i kohortës, që quhej Italik. I perëndishëm dhe që druante Perëndin me gjithë shtëpinë e tij. Jepte shumë lëmosh popullit dhe vazhdimisht i lutej Perëndis. Ai pa qartë në vegim, aty rreth orës së 9 të ditës, një engjëll të Perëndis që hyri tek ai dhe i tha: "Kornel." Dhe ai, duke ngulur sytë dhe shumë i trembur, i tha: "Ç'është, Zot?" Atëherë engjëlli i tha: "Lutjet e tua dhe lëmoshat e tua u ngjitën si kujtim para Perëndis. Dhe tani, dërgo burra në Jop dhe thirrë Simonin, që thërrasin Pjetër." Ai është zbujtës pra një far Simoni, regjës lëkurësh, që ka shtëpinë afër detit. Ai do të thotë çfarë duhet të bësh. Dhe si u largua engjëlli që i foli, Korneli thirrri dy nga shërbëtorët e tij dhe një ushtar të perëndishëm nga ata, që e rrinin pranë gjithnjë, dhe u tregoi gjithçka dhe i dërgoi në Jop. Dhe të nesërmen, ndërsa ata po udhëtonin dhe po i afroshin qytetit, Pietri u ngjit në tarac, rreth orës së 6 për të lutur. Dhe e mori uria dhe donte të hante. Dhe ndërsa ata të shtëpisë po i përgatitnin ushqimin, ra në ekstaz. Dhe pa qiellin e hapur, dhe një enzi në çarçaf të madh që po zbriste drejt tij. Ishte lidhur në të katër cepat dhe zbritej në tokë. Dhe brenda tij ishin të gjitha llojet e katërkëmbshëve të tokës, dhe bishat dhe zvarranikët, dhe shpendët e qiellit. Dhe erdhi një zë: "Ngrihu, Pietër, therr dhe ha." Por Pietri tha: "Kurse si, o Zot, sepse nuk kam ngrënë kurrë gjë të ndyrë ose të papastër." Dhe zëri tha përsëri, për të dytën herë: "Gjërat që Perëndia i ka pastruar, ti mos i quaj të ndyra." Kjo u bë 3 herë. Edhe ajo enë u ngrit sërish në qiell. Dhe ndërsa Pietri po vriste mendjen me veten e tij ç'të ishte vallë vegimi që kishte parë, ja që njerëzit e dërguar nga Korneli, mbasi pyetën për shtëpinë e Simonit, u paraqitën te dera. Dhe thirrën e pyetën nëse Simoni, një mbiqojtur Pietër, ishte bujtës aty. Ndërsa Pietri po mendoi për vegimin, fryma i tha: "Ja, po të kërkojnë 3 burra." "Ngrihu pra, zbritë shko me ta pas një ngurrim, sepse unë i kam dërguar." Dhe Pietri, si zbriti te njerëzit që ishin dërguar nga Korneli, u tha: "Ja, unë jam ai që kërkoni. Cila është arsyeja për të cilën jeni këtu?" Dhe ata i than: "Kornel kryeqindësi, burri i drejtë dhe që e truan Perëndin, për të cilin gjithkohë mbi udhëtim dëshmon, u lajmërua në mënyrë hyjnore nga një engjëll i shenjtë të thërras në shtëpinë e tij dhe të dëgjoj fjalën prej teje." Atëherë i ftoi të hyjnë dhe i përbujti. Pastaj, të nesërmen, Pietri shkoi me ta. Dhe disa nga vëllezërit nga Jopa e shoqëruan. Dhe të nesërmen hynë në Cezare, por Korneli po i priste dhe kishte mbledhur farefisin e tij dhe miqtë e tij të ngushtë. Kur hyri Pietri, Korneli doli para, i ra ndër këmbë dhe adhuroi. Por Pietri ngriti duke thënë: "Ngrihu, edhe unë njëri jam." Dhe duke biseduar me të, hyri dhe gjeti mbledhur shumë njerëz. Dhe ai u tha atyre: "Ju e dini se nuk është e lishme që një udhëtar të shoqërohet me një të huaj ose të hyjë në shtëpinë e tij."
por Perëndia më të ftehu që të mos e quaj asnjë njeri të ndyrë atë papastër. Prandaj, sa po më ftua të vi, erdha pa kundërshtuar. Tani po ju pyes, për çfarë syje më keni dërguar ftesë? Dhe Korneli tha, që prej ditësh agjëroja deri në këtë orë, dhe në orën e 9 po lutesha në shtëpinë time dhe ja, para meje që ndroi një burrë me rroba të shndritshme, dhe tha, Kornel, lutja jote tu dëgjua dhe lëmoshat e tua u kujtuan para Perëndis. Dërgo pra do një njeri në Jop dhe thirrë Simonin, të mbiquajtur Pjetër. Ai ndodhet në shtëpinë e Simonit, regjës lëkurësh, prandetit, dhe kur të vi, ai do të të flasë. Kështu dërgova më njëherë të të therrasin, dhe ti bëre mirë që erdhe. Tani ne këtu jemi të gjithë në praninë të Perëndis për të dëgjuar gjithçka që Perëndia të ka urdhëruar. Atëherë Pjetri hapi gojën dhe tha: "Në të vërtetë po e marr vesh se Perëndia nuk tregohet i anshëm. Por në çfarë do kombi, ai që ka frikë prej tij dhe që vepron drejtësisht, është i pranuar nga ai, sipas fjalës që ajo dërgoi bijve të Izraelit, duke u shpallur paqen në anë të Jezus Krishtit. Ai është Zoti i të gjithëve. Ju e dini se çka ndodhi në mbar Juden, duke filluar nga Galilea, pas pagëzimit që predikoi Gjoni. Se si Perëndia vajosi me frymën e shenjtë me fuqi Jezusin prej Nazareti, i cili e përshkoi vendin duke bërë mirë dhe duke shëruar të gjithë ata që ishin të pushtuar nga djalli, sepse Perëndia ishte me të. Dhe ne jemi dëshmitar për të gjithë ato që ai bëri në vendin e Judes dhe në Jeruzalem, të cilin ata e vranë duke varur në dru. Ato Perëndia ringjalli të tretën ditë dhe e bëri që ai të udhëftehet, jo mbar popullit, por dëshmitarve të parazgjedhur nga Perëndia, neve që hëngrëm dhe pimë bashkë me të, mbasi ai u ringjall pse vdekurish. Dhe na urdhëroi të predikojmë popullit dhe të dëshmojmë se ai është ai që Perëndia e ka caktuar gjykatës të të gjallëve dhe të të vdekurve. Për të dëshmojnë të gjithë profetët, se me anë të emrit të tij merr faljen e mëkateve kushdo që beson në të. Ndërsa Pjetri ende po i thoshte këto fjalë, fryma e shenjtë rambi të gjithë ata që po e dëgjonin fjalën. Dhe të gjithë besimtarët që ishin të rreth prerë, të cilët kishin ardhur me Pjetrin, u mrekulluan që dhurata e frymës së shenjtë u derdh edhe mbi kombet, sepse i dëgjonin duke folur gjuhë të tjera dhe duke madhëruar Perëndin. Atëherë Pjetri u përgjigj: "A mund ta ndaloj dikush ujin, që të mos pagëzojnë këta që morën frymën e shenjtë si edhe ne?" Dhe urdhëroi ata të pagëzoheshin në emër të Zotit. Atëherë ju lutëm të rrinte disa ditë. Veprat e Apostujve, kapitulli 11. Por apostujt dhe vëllezërit që ishin në Jude, dëgjuan se dhe kombet pranuan fjalën e Perëndis. Dhe kur Pjetri u ngjit në Jeruzalem, ata nga rrethprerja haqshin me të, duke thënë: "Ti hyre në shtëpi të njerëzve të parë rrethprer dhe hëngre me ta." Por Pjetri, duke nisur nga fillimi, u shpjegoi atyre me radhë ngjarjet, duke thënë: "Unë po lutesha në qytetin e Jopës dhe pash në ekstaz një begim. Njëhem, si në çarçaf të madh të kapur në të katërt cepat, u zbrit nga qielli dhe erdhi deri tek unë. Duke mbulur syt, vura re dhe pash katër këmbët e tokës, dhe bishat dhe zvarranikët dhe shpendët e qiellit. Dhe dëgjova një zë që më thoshte: "Ngriu Pjetër, therr dhe ha." Por thash: "Kurse si, o Zot, sepse nuk më ka hyrë kurrë në gojë asgjë ndyr ose papastër." Por zëri më përgjigj për të dytën herë nga qielli: "Gjërat që Perëndia i ka pastruar, ti mos i quaj të ndyra." Dhe kjo ndodhi 3 herë, pasaj gjithçka u troq përsëri në qiell. Dhe ja atë çast 3 burra, të dërguar tek unë nga Cezarea, u paraqitën në shtëpinë të cilën ishim ne. Dhe fryma më tha të shkoj me ta, pa pasur kur farë gurrimi. Me mua erdhën edhe këta 6 vëllezër, dhe kështu hym në shtëpinë atij burri. Dhe ai na tregoi se si kishte parë engjëllin duke qëndruar në shtëpinë e tij, dhe duke i thënë: "Dërgo burra në Jop dhe thirrë Simonin, të mbiquajtur Pjetër. Ai do të të thotë fjalë me anë të të cilave do të shpëtohesh ti dhe gjithë shtëpia jote." Sa do kisha filluar të flas, ra fryma e shenjtë mbi ta, sikurse vë mbi ne në fillim. Atëherë më kujtua fjala e Zotit që thoshte: "Gjoni pagëzoi me ujë, por ju do të pagëzojni me frymën e shenjtë." Në qoftë se Perëndia pra u dha atyre të njëjtën dhuratë si edhe neve që besuam në Zotin Jezu Krisht, kush isha unë që të pengoja Perëndin? Si dëgjuan këto fjalë, ata u qetësuan dhe përlëvduan Perëndin, duke thënë: "Perëndia pra edhe kombeve u dha pendesën për të dhënë jetën." Ndërkaq ata, që ishin shpëndarë për shkak të përndjekjes që nisi me Stefanin, arritën deri në Feniki, Kipro dhe Antioki, duke mos ia thënë fjalën askujt, përveç judejve. Por disa prej tyre ishin burra Qipriot dhe Kireneas, të cilët, kur erdhën në Antioki, u folën helenisteve duke shpallur Zotin Jezus. Dhe dora e Zotit ishte me ta, dhe një numër i madh besoi dhe u kthye te Zoti. Lajmi për ta arriti në vesh të kishës në Jeruzalem, dhe dërguan Barnabën që të shkonte deri në Antioki. Kur ai arriti, pa hirin e Perëndis, u gëzua dhe nxiti të gjithë qendrën besnik Zotit me dëshirën e zemrës, sepse ishte burr i mirë dhe plot me frymën e shenjtë besim. Dhe një numër i madh personash ju shtua Zotit. Por Barnaba u nis për në Tars për të kërkuar Saulin dhe, si e gjeti, e çoi në Antioki. Dhe ndodhi që plot një vit ata mbindeshin në kish dhe mësuan një numër të madh njerëzish. Dhe për të parën herë në Antioki, dishepujt u quajtën të krishterë.
Dhe në ato ditë disa profetë zbritën nga Jeruzalemi në Antioki, dhe ngrit një nga ata, me emrin Agab, në anë të frymës parathoshte se do të ndodhte në mbar botë një zi e madhe buke, dhe kjo ndodhi në Klaud Cezarin. Por di shekujt, se cili si pas gjendjes së tij, saktuan të çojnë dinë vëllezërve që banonin në Jude. Dhe këtë ata e bën, duke u dërguar peshqve me dorë të Barnabës dhe të Saulit. Veprat e apostujve, kapitulli 12. Dhe në atë kohë mbreti Herod vuri duar që të kishtrejtoj disa nga kishat, dhe e vrau me shpat Jakobin, vëllain e Gjonit. Dhe, duke parë se kjo u përqen të judenjve, vazhdoi të arrestoj edhe Pietrin, ishin ditët e të ndormëve. Mbas i arrestoi, e vuri në burg dhe u abesoi ruajtjen e tij katër skuadrave, me nga katër ushtar secila, duke dashur ta nxjerrë para popullit mbas Pashkës. Por, ndërsa Pietri u ruajt në burg, nga ana e kishës bënin lutje të vazhdueshme te Perëndia për të. Por, kur Herodi desh ta nxjerrte përpara popullit, Pietri atë natë po flinte në mes dy ushtarve, i lidhur me dy zinxhir. Dhe rojat para derës ruanin burgun. Dhe ja, erdhi engjëlli i Zotit dhe një dritë ndriti në qeli. Dhe ai ra Pietrit në brinj e zgjoj duke thënë: "Ngriu shpejt." Dhe në zinxhirët i ran nga duart. Edhe engjëlli i tha: "Ngjishu dhe lidhi sandalet." Dhe ai ashtu bëri. Pastaj tha: "Mbështillu me mantel dhe ndiqme." Dhe Pietri, pasi doli, e ndiqte pa ditur se ajo që po i ndodhte me anë të engjëllit ishte e vërtetë. Sepse ai pandehte se shite një vegim. Dhe si kaluan vendrojën e parë dhe të dytë, arritën te dera e hekur që të çonte në qytet. Dhe ajo hap përpara tyre vetvetiu. Dhe dolën, përshkuan një rrugicë dhe pa pritmas engjëlli u largua prej tij. Dhe Pietri si erdhi në vete, tha: "Tani në të vërtetë e di se Zoti dërgoi engjëllin e tij dhe më liroi nga duart e Herodit, nga të gjitha që piste populli judenjve." Dhe si u thellua erdhi te shtëpia e Maris, nënës së Gjonit, të mbiquajtur Mark, ku shumë ishin mbledhur dhe po luteshin. Dhe kur Pietri ra derës së hyrjes, një shërbëtori që quhej Rode, erdhi për të dëgjuar. Dhe kur njohu zërin e Pietrit, gëzimi nuk e hapi derën, por endi brenda dhe njoftoi se Pietri ndodhej para derës. Por ata i than: "Ti je çmendur." Por ajo gulte këmbë se ashtu ishte. Dhe ata thoshin: "Është engjëlli i ti." Por Pietri vazhdonte të trokiste, dhe si e hapën, e pan dhe u mahnitën. Por ajo bëri shenjë me dorë të eshnin dhe u tregoi se si Zoti e nxori nga burgu. Dhe tha: "U tregoni këto Jakobit dhe vëllezërve." Pastaj doli dhe shkoi në një vend tjetër. Kur zbardhi dita, u bë një trazier jo e vogël në mes të ushtarëve, se vallë ç'u bë Pietri. Dhe Herodi, kur e kërkoi dhe nuk e gjeti, dhe i mori në pyetje rojet, urdhëroi të çojnë për t'u vrarë. Dhe si zbriti nga Judea në Cezare, qëndroi atje. Por Herodi ishte shumë i zemëruar me Tirasit dhe Sidonasit. Por ata, në një mendje të vetme erdhën tek ai dhe mbasi ia mbushën mendjen blastit, kamarierit të mbretit, kërkuan paqe, sepse vendi i tyre u shej nga vendi i mbretit. Ditën e caktuar Herodi, i veshur me mantelin mbretëror dhe i ulur mbi front, u mbajti një fjalinë. Dhe populli brauriste duke thënë: "Zë Perëndie, dhe jo njeriu." Dhe menjëherë engjëlli i Zotit e goditi, sepse nuk i kishte dhënë lavdi Perëndis. Dhe i mbretur nga krimbat dha shpirt. Por fjala e Perëndis rritej dhe shumohej. Dhe Barnaba dhe Sauli, si e përmbushën shërbesën e tyre, u kthyen nga Jeruzalemi në Antioki duke marrë me vete Gjonin, të mbiquajtur Mark.